Përshëndetje miqtë dashur të gazetës online Fol Drejt, mirë se po takohemi edhe këtë herë. sot me mua dhe me Albinën e kemi prap Ferdonën. Tashmë e njoh në periudhë nuk e pe prezantoj Malben se vetë është hera mirse e dytë. Është hera dytë që Ferdonia është pjesë. Ferdonë mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit që prap na nderove me prezencën tonë. Nderi është i jamë. Uh, tu për faktu që na veç të mire mi me libra, me ledzime, me shkrimi, kemë vendosë që sot uh, albin me, me folë rrëth shprej se ledzimit, se sa po ledzot, bibliotekat, librat, të kojdi në përgjësi, mos me dalë shumë për kornizave, ju që s'kem që kemë e folë se së ferdoni dina që gëzën mi 4-5 profesione mirë, po na mos me metë shumë autë, pra posile me ka libri. Gjësysh, se të në në kështë lanë pa, pa dhe gjohë. Shprejhja e lezimit në është një tim që aktualizohet apo më mirë me thonë reaktualizohet zakonisht fillim të vitit shkollor pasi që në shta më me ma dhe e ledzuz dhe potencial janë shkolla që ofta të ofilorit mes me tëllat, mes me të larta Shprehi e ledzimit ka qenë ndikun dhe është ashtë shumë e zhvillu një kopër që fatkesisht në ditë e sotit edhe për shkak në shtë zhvillimi teknologjisë po edhe për shkak të rëthonav tjera edhe qofshit uzime administrative, ligjev të cilat i kanë bë ministrit rreth shkolla kanë bë që kjo shprehje leximit prej asaj shkolla s'ma të natë leximit me rënë e nivel e mjaftol po e marr një shembull konkret tash vetëm se janë bë dy javë që ka filluar viti i shkollor dhe siç ka qenë zakon kur kemi qenë si në Senzans i pyet an zonë se çfarë kanë lëzuar dhe kjo shprehje leximit nuk është zero po thojse në zero kush është fajtori që ka mendon në të ardhmen nuk ka ai far drita në fundin e tunelit që shpesh herë përdor si metaforë për një të ardhme të mirë nuk ka ashtu po, po më e keq se që nuk ka ashtu po as tunelit që ne mund të më na më na orientu drejt dritës lexhimi si si koncept mund të më në ndërlidh me jo vetëm me veprat letrare, po edhe me me vepra shkencore, por që fatkeqësisht as veprat letrare as ato shkencore nuk janë nuk janë të lexuar. Kjo më ka rastis para se me qenë dhe me si më dhanë se si më me punua edhe në një ku praktike në bibliotekën e qytetit. Nështë ta puna ma e lejtë në Kosovë nëse hinë në statistika, puna më e lehtë në Kosovë është puna në bibliotekistë. Nëse na vjen nëse se më rana ditës, puna ti efektiva është 5 minuta. Po flas gjithmonë për qytetet e vogël, nuk po flas për qytetet më dhaja, po të po që është në qytetet e vogël, ajo më kon nëse në qytetet e vogël ka pas minuta, në qytetet më dhaja kanë më pas 10 minuta se Brenda ditës biblioteke në mundë në maksimumi 5 persona me frekventu. Kjo është shumë e keqë, por që Sa sa të kanë gjithë kështu veç tash kohën e fundit ka ra interesimi për librit se ndim na kurim im kanë vet në zonë sa o kanë një, një standard pak më ndryshe i leximit. Ë ndoshta me bën në një ndalidhje në nxënës atë ka ka lezu sa komplet filosofia sa. Po, fakt. Oj kum haro mi ndal mi ndoshta mi bë bashkë komplet e, kur i kompjut për gjithsesi në klasë mi bë bashkë, nuk kanë arrit ar vetë libra e në kohë të unë është të nëzonë si me satar nuk po thonë nëzonë si shëmbullori ka pasë mm -hmm. dhe të libra në mërana një pushimi vjetorë të ledhu. një zonë. Unë i kujtoj edhe pushimet verore, i kem pasë gjithë në 25 vepra, dhe pra të më thonë së kemi me që kemi ledzu edhe në, në kam pytë kur jemi këty në shtatorë, përse cilën për ty në mirë, po s'ka ndodhë në herë me shku pa i ledzu, në edhe e kem të i kalu. E di po, që ka njëtë edhe... edhe... për me i bo referate, oh. edhe kemi bo tani mas masnej kemi marrë rolet librave se cele dhe kemi bërë të amon kështë të amon se si me që me thonë personajë që shu shkon se cele ka marrë ka një piesë në bazë të referatit që kemi datë për mbledhjen e di që u konë një atmosferë të amon që për i me kemi mësu edhe natë tjertë në ashtat qësë nuk e kemi ledzu qatë liber për mes referatit që e ka ledzu x në atëherë kemi mësu edhe në, në zonësa tjertë për shamë nësë unë e kom ledzu x librën e tjetër x librën e kemi zhvillu në mënyrë të atilë që me më mësullë në atjertë. Mi po tash, kon, o shkretja të rgjo, o informacioni, ose... Ta shenë edhe të gashme në, në Google shumica, ama dhe u ka një, një emocion pak më ndryshu, në kujtojnë klasë të jetë, kërë kam ledzu majësore, në kam, kam kajtë prej, prej emocionit që, që ka bërtë libri. Se është Pikresh, pak me sele sa so, din me ledzu. Aja është lezimi mes rejshtëm, është është shumë se sa lezimi i, i një koleksioni komplet vej, pra ma mi është pesherë është me lezu një vej, për se si sa një koleksion të në vejper, po fatë kësështë... Qështë dhëtë me ditë me lezu albin mes rejshtash? Uh, kjo arrije dhe për që me shpër mes shprejhis ledzimit, mos me ndoni që asë njëherë që më vej për parë që kini me ledzu, kini me kuptu mes rejshtash. Po përveç nëse lexon një një vepër letrare nuk do të mund dal vetëm me ato, po ju duhet të më lexuo edhe histori, edhe më lexo kontekstin historik ku u shkrua ajo vepër, e lidh li kontekstin historik me tekstin letrar dhe atër gjithësësi kemi kuptu ajo pytja famshme që ka dosh me thonë avtore, le zënë mes reshta. Po nëse nuk e din kontekstin historik kur u shkru vej, pra të nuk kemi kuptu asë gjo. Mundu me marë shambull konkret e, alipodrimi në qëli në gjitha poezitet, në gjitha poezitet, në shumitën e poezive të ti, personaje e lumë lumin. Po. nëse nuk e lezojmë kontekstin, kur është shkru vepra, atër në nuk mundë me kuptu, mas parë kush ka qenë lume, dhe pësërt, ajo a gjithë dhe imbje madhë, po kur të kuptojmë që lume ka qenë i bje rautorët, atër e kuptojmë edhe pësërt, a gjithë dhe imbje a që madhë, dhe se prapë, prapë se prapë këthejhemi të kë Ali ka një poezi ardhmenia dhe i ka 2-3 pikë pytje dhe 2 pikë qëditse edhe mi me këta poezia, po mi aftan e shumë në fund poezis shkruat data kur është shkruat poezia është mm -hmm. vitin 1989, atëherë ne e kuptojmë që poezia ndë lidhë se me fatin e, e Kosovarve në kone në matë të amëllë të kohës kur kanë jetu në ishë federatën një gëstalë dhe kuptojmë që ajë avtori ka dash me para shiku një farë frike, një farë dilemet më dhaja mundu me na me pas mm -hmm. të armen të sikur tarmen, nëse atëherë nuk do të marëm gudzim për me luftu të kesin. Është interesant ato për shembull shkruan veç 3 2-3 pikë çuditse dhe pikë pyetje, dikush e shesh shumë absurde, mirë po dikush te edin çe keni bëu edhe me faqet e tona keni bëu analizë analiz. rreth soi, tash para mënoj. Po për 3 pikë pyetje është gjendje me me shumë tri fote? Po shkana nëse nuk e ke ditë çka kanë dhënë, çka çka nëse se ke ditë çka është në menaxhin e thotë çka nëse se ke ditë kontekstin historik edhe kontekstin politik të kohës nëse nuk e kishim ditë atë poezi shkon e e pa kuptimshme. Edhe realisht është e pa kuptimshme nëse nuk i kuptojmë rrethonat kur është shkruar. Domethënë leximi me rreth shtavash gjithmonë kur të kuptojmë kontekstin historik, kontekstin letrar, edhe kontekstin e rrethonave sociale kur është shkruar vepra, edhe kontekstin ku edhe kur ka jetuar jetu autori. Edhe gjithsesi do të më kuptoa dhe shpesh edhe bindjet sociale dhe politike të autorit, edhe pse shpesh pozitivizmi si formacion letrar dhe si metode dhe studimi letërsis shpesh her mundet më kështë kuptu, por që realisht pa pozitivizm edhe pa biografizm, historicizm, nivej për letrarën nuk mundet më kuptu, mundet më lezu, po ju më kuptu. E ju të dy këzoni biblioteka, e di që keni biblioteka të mira, të stërmbushuna, shuna, ne kemë edhe një ure, mështë të kutë blina libra treja, mështë të nëzoftë, Do me thome, me bo atë shumë sa që mos me jo në zonë. Dhe që kanë lisë më në në zonë më alëkimi. Pa të mirë Po do me ka dhu që i ka shumë libra. E kanë njohë të në e dinë dhe të tjertë. Uh, Albini Foli e Ferdone pak për pjesën e shprehis lezimit, po të si një lezusë dhe sërë lezusë. Që do heri e ki një motë është që e përdojnë shështë një që lezimi ka qenaj që ka, ka qenë edhe si e jotja në, në shumë rëthona tjetës. Qysh ka rrit Ferdonia, qka e ka shty Ferdonën, apo e ka vetë mirë në mrena vetës atë dëshiren për lezim, ta që me kryo dhe në shprehi, sepse jo krej që lezojnë, kryojnë shprehi të lezimit. Pikre shpoz, dhe shta me ndërprej Albinin se... Kemë vakë po, Albini në zërë dhe me ndërprej, nuk mund edhe me dosh në ndërprej. Dhe shta me ndëgju krejtat leshmeri që shë bënë Albinin, um, Edhe smonë zi. Po do të thonë që zin monal Albin. jo, absolut normal, njerëz si Albini zban monal. Edhe kështu është. Zakonisht çysh prej fillores normal janë ja se secili nëse don me kriju shprehi, a do ne kam lezu gjithmonë gjat pushimeve verore ju jo, që na kanë obliguar në shkollë, fatkeqësisht kanë herë kanë ndodhur dhe kjo, po vet ashtu ka komponi libër ose diçka të tillë. Mu ka dosh në ashtë një gazet, kur ka marë babi që ka ledzu, e ka marë, kom ledzu, komplet, së kom kon kom lajmë si tash që të lojmet politike, këtu e janë ashka lojme një herë, të më thosë kam qef me shti informacionet cilat um bjenë, um bjenë të një, që me thonë pozicion negativ. Kështu që shprehja e leximit krijohet gjithmonë e para është kur ti dën, e dashuron nëse më i më thon çat pjesë. Mirpo ajo që më ka shty mas shumë të, ka ka një arsimtar, se ta shi nga mësu me profesor, është Zymer Hasani, mm -hmm. o, i brojes, është kanë, në, ka bo këto interpretimet të i për të mira që për malësoren, mm -hmm. me njëra se që ka interpretu, a i edhe aty, aty e kom po që kur të letë zanë kishë shumë shprejhje, kur të letë zanë din a, me dashtë, qka dënë, se e shetë që dikush tjetër ka përjetu diqka, që ndoshta edhe ty të ke hoz gjatë rrugës, edhe tjetra që au konë kur ka marë në studime, vazhdimisht kom ledzu, kështu që edhe në bibliotekë kur kam shku edhe qytetit të na atjen Skenderaj, edhe aty në shkullë kur kam shku, um, gjithmonë gjithë më kanë thonë që veç je e ka i merë dhe i e ka i këthenë, së sësë so është e mund shme te për një o, o mi ledzu 5-6 libra. Mirë po kjo, gjithmonë kanë do të që shë tha Albini që normal kur e shë, mosën që janë minos, ta një ti delë shumë plus, edhe qato, bien bien që ato... Bjenë si. Bjenë që kjo veqo ka i bonë me qonë, se së është ka i ledzenë. Mirë po ajo është dëshmu gjithmonë me referate, ka ndodhë në ashtat gjatë pushimeve që e kom te kalu ato që tha Albini, ka ndodhë që e kom ledzu 34 libra, cilat edhe i kom bo referate dhe halo i kom, shqyrzutit. Edhe në studime, që shë e tha ju unë, se ty të kom të regu e të libre për mu kon um, shtetja, mburoja, uh, qka do që ti eshe si, si e vetë, për mu kon libre. Gjithmonë mu më, më, më nëse je taku me një shoshnije cila për një me u konë që zhdina mu të aku krejt gjatë studimeve. Shte pa shmang shme si... Edhe libre u kona ja arsyja kryesore edhe pse kam marrë shumë benefite prej saj gjithmonë edhe ajo nuk mundet mu argumentu në ndryshe veç nga vetë ku jemi sëtë. Ama ka konë gjithmonë një mbrojtje qoftë nëse najherë është organizu në i farë partë jo e tilë kështu që dinë me bo studentat o në kam arsytu thonë kam e le ose ato gjithë jam një mnis prej asojna që gjithë kjo botë është kryu prej një fjale, i kre, ledza, prej librit edhe besoj që rruga e librit është ma e shnetshme, hitës po thamë kështu të shka që të një mënë, edhe musil, edhe me mbrojt vetën, edhe musil me tjert, edhe me eduku nesër fmin tanë, se që kjo është se nuk, nuk jem shpiku në këto sëtë, mirë po mënyra se qysh edukohesh, mënyra qysh e rrethon veten tani kur të bëhesh me ditë, krejt kjo është prej pikës cynimit që ti ti nuk mundesh dit me ditë më një herë, mirë po ka da dal kush të informon diçka, thotë që libri kështu që na që na mësu ka për librën, neve ka ndonë me na thonë le librën. Po. <laughs> kështu që unë për librin kam shumë më thonë, mirë po, um, nashta nuk kam fjallë me përshkru qëfar vlere ka libri. Po faktikisht edhe Ferdania është le, lexuese e sferave të ndryshme, se dikush për shembull merret vetëm me histori ose vetëm me letërsi ose vetëm me filozofi. Edhe, edhe kultoj në... shkencën e vet, kjo i përzin. Po, o gjithmonë e bëjnë një farë lidhje, se e shohë që për një me ma... ashtu është, se pa i lidh gjonat, edhe këto, këto zingjirit është halka, halka, mirë po nuk mundet me najt në fët, pa u lidh. Po i mungon një halk, po. Njën, edhe, për shamon ka ona psikologike, për me kryutin një shprehit ledzimit, ta shë kanë marë me detë që me u bo sam, praktike, Së gjithmonë, edhe pse ta shë të na është të dhe gjithë konë, mas pori është teoria tani praktika, mirë po, në sens, gjithmonë është kanë diçka praktike, është bëhet diçka praktike, tani kanë zier për sajna dhe e kanë bën teori. Sa so, asë njerës ka mujt të më shpik diçka teorikisht pa kanë praktike. Se mos folën dra në shkruaj dramat e Sofoklit po e Eshil, mas ajo bëu poetik Aristotelit. Ai kanë mujt në ekzistu, uh, domethënë teoria pa ekzistu praktika para pak. Pikë është edhe në çdo fush, për shkakun në ona psikologjike ti nuk mundosh më shkruaj veç hajt, po kini rast, kanë ndodhur rast, tani mënyra se çysh ke manipulu ose Uh, që shumë thot, trajtu qatë përson, ose qatë rast, atër e ti din me shkru. Mënyra njëra së që shka regu. Pa, kuan lejna, s'ke shkuj tas me shnu, në i fa. Qa shumë. jo, edhe tash me njëra, e, une kam ledzu një liber, tash me emën pak, uh, është mënyra njëra e shprejhis ledzimit, nduk e ki gaj, mu zga është taj libre, 21 dit, ti zgjohë një herë me alarm, edhe thu për shamo në ora gjasht, ka mu që mu ledzu dy faqe, une kom praktiku vetë. Bëhë dorë Edhe njështë njës të dy më ka dollë gjumë i vetë. Mm -hmm. Adin është aja që ti mund është me praktiku ose me ndimu dhe kujna që nuk e ka shprehi ose se ka dashni, se do gjona dashnia i këthen në, në, shprehi. E tash për me këthy të këndër të dohet me bë një herë me bë Albin, praktike. a thotë kështë dollë gjumë i ty? Dite e të dytë. Jo. Vojtë i gjumë është. Na del, na del. Jo për të thënë për prekas sa veti. Ose rën më shumë. Jo, no. Jo, zakonisht shumë të çështë shum. <laughs> <Njona. laughs> <laughs> ja, e leximit, zakonisht e praktikoj mbrëmje me lezot. Por është qetësia më e madhe, është edhe qetësia shumë. E përmani, i përmani donja kët pjesën e leximit të librave se çu shumë kriju shprehi të leximit. Sa so, ta mërmeni ose so, më nëni që mund më ndikoj kjo. Në aspektin e Uh, a bëhet një lexues mirë vetëm nëse lexon një libër Unë jo. tash pa e lidh me atë pasionin dashnin dën... që lëndon. Tash do të më ndër lidh edhe me psikologjinë tonë këtu për shembull, dhe lexoni libër të mendimit pozitiv ose çysh me me buçi të tosh me buçi ato janë këto libra të ka po, ka. Po po shon atë shembull nuk i besoj hiç. Shembull është se të, të bësh milioner për 3 ditë. E si të krijesh për televizion. Ti si ki me blesh atë libër këtu në zona, në Sta mund të sa këto çashtosh. A mo tash të shpreh si të krijesh për televizionit? Shprehja e leximit fillon A vlen taktikat e çati autorit për shembull në në krejt? Jo, nuk vlen të krejtë, gjithsesi do të më ajë në ashta psikologji edhe vetë. është bon shumë komercial është të krejt po, krejt me Po vetë vetëm fakti që shkruhet bestseller në kopertinë e po. Në librit vërej që është libër komercial dhe nuk është libër me vlerë. Për shembull është libri i Umberto Eco, të thuash po të njëjtën gjë, jo një, në aspektin e përkthimit është ndihmuese. Mirë pos, së mërej që është dhe liber në gjdo, në gjdo fush, mën me kanë shumë profitabel ashtë. Jo. ka diqka caktu, me mësoj që teoria dhe ki që po të ta, si njështë në njështë në njështë. Po krejtë mërët ku e gjenë vetëm, për shamull une që kam po vetën që muna me, me u zhvillu në aspektin psikologjik, është Richard Carlson, mosu brengos një për gjerat e vogla, të gjitha gjerat janë të vogla. Dhe më tho, kjo kona ajo libre që mu më ka flajt, ose kom gjitë vetën, edhe tani kom vazhduja, kom ledzu të gjitha librat, a uh, mj mjaft mendua të filloni të veproni ose kjo nuk është ajo që veç me lexu. Po e, ajo është në thash nëse se bën me pasion edhe me qëllimin që te aspekti pozitiv është fjala. Me qëllimin që të hen me një diagnozë atë, edhe ti mandej don me përmisu veten çat aspekt. Se këto gjona të tjera është krejt tjetër muhabet, për shembull, edhe edhe te studime, të së gjithë çka e kini pik synim ku po don çka të vijnë edhe lexon libra të cilat e mrin qëllimin ton caktuar. Alben kisha është pak më nolte kjo pjesa se çka ndikon leximi. Ka një herë të lexumit mbase dil me kon edhe me pas me çunën e koptime negative në veprime ndoshta negative pak të të çto nëse e kishim shumë me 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 edhe pjesë. Normal, normal përveç asaj personi si intelektual, personi si profesional, si çdo njerëj e përfiton përmes leximit, që në disa aspekte na shtesh në një aspekt pak më të përgjithshëm që ndëlidhet me socialën, me kolektivitetin. Ë pa dyshim po i shish ndal më shumë tek ajo letërsi e cila ndëlidhet më shumë me aspektin nacional, me aspektin e traditës, pa që lezimi i një vej për e letrarën ndikon në e identitetit kulturore dhe ruajtën e identitetit personal para se gjithash. Kjo më pas e kryan atë të e identitetit shpirtror dhe ne i dim që shpirtin i kombi që ndëran të kruajtë e traditës. Dhe më thonë e kemi një cikëllë vazhdoshëm për mes lezimit të cili dhe më thonë shkonderi në pa funësi në ruajtën dhe mbi të gjitha në përsosin e identitetit personal, i cili me pas person-person kryot një një shoqëni që ndos për, për një për një tarë me cila pa dyshim një kombë sikur na ju nevojitet me pas një rujtë traditës edhe për sosjet individit. ë kisha dash pak më natë pjesa e lexumit në aspektin fetar. Kem pa po plot që tash nuk është më rëndësi ka lexuar së mos ata që janë në fillet e para të tham uzimin si sa është drejt me thon ose që e bëni hap më të madh drejt njohjes së fes, Kanë njëherë din me lezu gjana që nështë din me qua dhe drejt një ekstremizmi, kështu pak ma se di si dukuri ju vësa ju karan sy kjo. Pa në shumë që është kaj gjatë problematiki kjo farë punë se nështë ta një, një njëri cili nuk, nuk ka falë namaz, nuk po thamë që nuk ka shenë mislimana, se nuk ka shenë një krishter, mm. -hmm. përse po i përshim të dy konfeksione, dy të mëdhaja që i kanë shqiptarë, po fillojnë na shtapi tema të mëdha, mi lezuat ato tema të mëdha pa dyshim që kanë me me kriju huti, por që na e dim që as mësimi nuk bati mirë pa mësues, pa sfeja nuk bëhet mirë pa një hoj mirë, është një, është detyrë një hojë që me orientu me simtarin e vetë kam me lezu. Mas parë normal do të më mësosh hadetin, por nuk na do të më mësoj në trio drejt akide nga çështjet që janë bajë komplekse dhe çështje të cilat janë shumë diskutabile mes dietarëve, po flasim dietarëve, e para mendoj një njerëz që nuk e dhen as ABC në Facebook me fillon tema që diskutojnë njerëz që janë plak mbi dietë. Do të thonë edhe musliman duhet me ditë me me çka me fillon me lexum, çka me shkame, edhe çka me lexuar, jemi dëshmitar që shpesh edhe në vendin tonë kanë hyrë literatura me bazë shumë dëshëm që kanë sjellë si ekstremizmin, por që kanë sjellë si edhe fatkeqësisht edhe devijimin. Kto na duhet me ditë çka me lexuar, ka me orientu, ka me orientu lexuesit. Me lexu po jo gjithçka që, që ose na devijon ose na bën ekstrem. U kjo shusni, per klobën, per Ferdone, e dyta shumë e dëmshme për një shoqëni, është më e dëmshme për klubin përgjithësi. Fëtonë çka kishë më shtu. Apo pikrisht kjo është edhe mënyra se çysha interpreton. Për më vjen shumë e çuditshme ku na shtaton ato perla që janë në Kur'an, edhe din me interpretu. S'po tham të gjithë, mirë po shumica se zakonisht shumica përdoret për të keq. Në çdo studim që e bën ose kur të referohesh Google-s diçka, shumica e tyne ëh në atë aspektin e interpretimit gjdo qështje dy qështje bojnë me një farë zonit, një farë tonit, te për se di, së so më doke që një diqka atë që mirë, atë që shajtë, atë shpirtënore, duhet më urdhëru në atë mënyrë, oke, okay, um, do të duhet me, dohet me gjithë një farë mënyrë, se ku dhe qka duhet edhe në gjdo gjo mënyra se qështë kime ngriti tonin. A mo ju... Jo, um, kur interpretojnë diqka ashtë shajtë. Unë, unë un me këta nuk pajtona asë njëherë. Sëpse në ashta mënyra se qyshe kam kuptu une fetarsin, është ajo që është butësi. është gjithë shka që ti përveç asaj nuk e lëndon vetën, kur nuk e lëndon vetën nuk mund është me lëndu kërkan. Për dhe resa që ti e din dhe e ke ledzu diku aty që ti nuk gudzën, në një farë mënyre gudzën, është ajo që ta jap një edukat, që ty nuk të lejohet me këqyrë shtranë për shamullë, vlojnë tonë që është ceket aty. E le më gjonat të cilat e, interpretojnë të na. E, në branda një ligjerate, nëse mu i me thonë, një shtadhet herë të qojnë gjenet, një shtadhet herë të qojnë gjenem. E që kjo mu së më se nuk jemi na ata, edhe se kena na atë dëtyrë, qoftë hoqja shka da, me të regu dikujna që ose gjematit ose shka da, qka në qatë mënyrë është fjalla se mënyrë, ase që shë e ta shenë një i pa një hërë veç në gënë, ikë edhe heqë veç një mënyra e interpretimit që e bëndë diqka, të regonë sa e shajtë është shaja. So në gjinë një ako shaja. Në një liber që në apel edhe fillon më më cionu, kështu se që shë, që shë këndi vetën një, kur onë ose biblën ose ato asë ato. Që kjo është diqka që më pengon shumë, edhe uroj që me, me eduku mas pare vetë, ata cilët interpretojnë diqka që në shambullë për tjertë ose që një farë mënyre si hoxha, mësusi, krejt këta, se të edhe në rrugë një shambull, të edhe ka e kalon rrugë një shambull. Se unë e shë shumë nona për shambull me, me djallë ose me, me fmi për dore, zej bërat një qinë metra e kalon rrugën pak ma poshtë. A i mësuhet ashtë? Më thonë edukata gjithkon. Momentin që i delë për i shpis, i edukat për dikan që kjo është do të me pas kujdes në gjitha aspekt, se li e mo të gjonë atë ndishme. Ma... Pa dëshim, pa dërprej, pa dëshim <të> që na do të mu, mu ullë në... në sofra dhjes djetarve ju në sofra dhjes Google-ës. Që gjitha më pësin humë humori që pëshunë hazreti Google-ës. Ma kujtoj, Ferdonia, kur tha kur nëse vjen dikush në që se njeh në shtatë shumë kët frymë edhe e ndëgjon interpretimin që i bota ose keq interpretimin atëherë dhe din me uftof. Ma kujtoj tregimin e Mevlonës, një prej tregimeve që kanë për këtë është të thjedin se e ke lektoruvet, është muezini i zonshëm tun. Në diku në, në një lagje për shembull ka qenë një, një vajzë në kriterit, që kanë jetu më më helet bashkë ata tashmë se vazhdojnë me jetu kriter dhe musliman me një bashkësi. Edhe në më një xhami e thirret një ezan në, në ekstrem i bukur. E thirr më ezin e zonën ekstrem bukur. Saqë aq bukur të ngëllën, kjo vajza krishterë nuk e ka idenë se çka është Islami ose çka është kjo që po thirret ose kur gjao po tingujt e zonit bukur të muezinit prej kon thën shpirtin e saj. Dhe veç ka këtë zonit bukur që e ka një ajo vendos me u bë me u kthy në Islam. Merr pak informacione se çka është edhe vendos me u kthy Islam. Më kalon me një lagje tjetër dikon edhe një një kretë lagje anko në atë muezini, mirë pa me ngullë vazhdo me thire zonin. Edhe kure një në zonin e ti të shumëtu, me një që e thirë katastrof, është që kjo gjoja që e kam guma herët, të sa shumëtu Edhe bjen që a i zonin ti në shkak që kjo hjek dorë prej të bonit muslimone. Më ndej kur baba i vetë të gjënë, se kjo ka hjek dorë, sepse a i nuk së kam pro saj për me u këthy kjo në mendrofen, atër e shkon edhe e lypë ven me ven, slem ven pa e lypë, edhe kër i thujnë, që ka po të vynë, këtë befasohen saj një jetë për të keshë, kërkush nuk e donë një jetë për të keshë në aspektin që në, nuk e dojnë në punën që a i e bënë, nuk janë pro për me kënu, për me thira e zonin. Edhe man, më thujnë janë shqetsu në edhe këta vetë edhe më ndejë thët, ka pru dhe dhërat, a gjonat e dona me ti dhe me taku pa Edhe këta pefasuan, po pse? Sepse së që e ka ndosht me profesionin e ti, edhe i të regon se kështë është dovoj dhe e më ka ndosht më mu bo muslimane, mirë po unë së ka dhe kam bëshë për me bë, për me jekë dora ja për i kësaj dëshir, e kësaj dëshire, mirë po s'ka mujtë, dhe ka ra kështë shumë thish, ma ka lirë su punën, ka ra zonë ti dhe jo ka jekë dorë vetë. Kështu që ja kam bërë që këtë dorata ati. E kjo është ajo që fërdojnë shumë, shumë mire e qëllaj, që bjen një gjo, dhe doj, do të thire me që të bojmë, që të, të dojë me më njërën mirë, sepse dikush i panjohur po, edhe, nga, me nga aspekti psikologjik. Mund me bë me urrejt, jo me dosh. Pikërisht, në mënyra se çysh flet, tash të bën me kuptu se çysh e jem x, rana. Tash të më, gjitha ato perla nëse o me thonë dhe është pa tjetër në këtë kuptim, e interpretoj çka që vrazh, çka mm -hmm. bën me kuptu mu. Ço në spotesha kur gjap për këtë farpjesë ose e kondërta, nuk nuk më bën më se po më vë, absolut që ty të vend dyshim në ato që ti ji ose po pretendon me përfitu diçka ma shumë, mirë po gjithmonë mua ndot me ditë për çka ji se kur dalsh para një uh, gjemoti nëse mu i me thonë, ose para në studentave, kretë kjo, ty të duhesh me ditë për çka ji aty. Uh, edhe në shumë profesor që na mo jemi stërkalit me këtë farë pëfushë, um, uh, përveç asoj që, dhe më thonë, minus i kretë është, a ju arë me dhomësim, po vetë që ato se bënë. Po, Gjështë shka bënë, ka vëzën për vete, ku konë, ku ka shëti, që ka ka bo, a mo, ligjeratën, shkonë kështu, ka vëzën për familjet, vetë tani më fund, kërkom për e ato që jasë vetë nuk e din. E që kjo është që ajo që nashta, jam të dyshu, se edhe një ditë kom jo e kom që dyshimi jo e keqja, mënyra se çysh po arrin për me përvetsu atë vend, nashta edhe ajo i bën që nashta gjithçka shkon, që thojmë na në fjalë shumë thjesht kelesh kë. Momentin që ti nuk e dën çat punë nuk është mirë me bë, se i merr në qofë, që thojmë na dhe shumë njerëz që mënojnë që aty ku janë janë vendin e duam për me mrit diçka në tardmën e vet. Po kjo është problemi kur edhe hoqja po edhe mësuesi është shëtë në sinëzonsat e vetëve se objekt për me rritë <coughs> dhiri të kënë fund muqë që e mërë pakën. Po është më nënësi që qysh për e më rritë dhiri të kërë e parë, në njërën që shqysh për e interpretan që ashtë në përmeni që në ashtë gjithë një prej neve, një landë e këna marë i natë vë i një ashtë në parë në si <coughs> një profesori, po që a këmë kënë për atë hoqë në ditë gjykimit që a i njeri këmë e marë i natë i E ti Ferdon e din shumë mirë se një prej pesë profesioneve të saj është edhe infermieria, qysh uh, jo krejt e doin, po e aplikojnë në bo pak si trend, kështu me po, studiu shumë e dhëmshme a... kur ishe për shembull që mënyrat e trajtimit që ju bojnë pacientave, se ai nuk ka ardhur aty për shef, ai për shef shkon pin kofe, edhe dy çysh një far ë nëse më thon thjesht mos dashnie punës se Puna si psikologi, infermieri, edhe tek tek mësuesia është një është gjysma e saj është humane. Ëm te mjekësia është 70% humane, ështëmë ka lën gjysmën. Edhe kur nuk je human, nuk do të më hi se është është prehja të më lefin në çësai që ti nuk je për atë punë. E krijt kjo edhe të shprehja leximit, edhe të çdo shka, domethënë është kur e don e don, kur s'e don, s'e don që thëmë na mu munu me tëna mënyrat e mundshme, me krejt të praktikat e me kome diqka, o është, o së është që ka që është të krejtë gjonat, o dënë me ledzu, o së dënë me ledzu, nuk e shë vetën, dy kushtë ato, o së si të shë librin bremë dhamë kryta, po, po, o së si të thojnë ty, as po dhamë kryta, o dënë, kjo është okay, e zita bukru. Nuk famshme edhe, bo bo dolo, edhe që të tonë të qyshë. Edhe kemë dhe kjo aspekti për shamu le, tash... lezu po gëtë sësi Edhe të kjo për që ta të e ke lezua, edhe që kjo është tash po lidhe me këtë interpretimin, uh, me njëra se qyshë full dhe kështë kalëzën së dhe. Edhe Absolut. me njëra se qyshë pytjen të abo dhe Ti ski përgjigjja gjithmonë është në brenda pyetjes. Mirë po në mënyrë se çysh ta interpreton, a, që e thotë, çato të kallzon që çato oh. do, që do të ka dalë. Që është ajo thonia me duhet me më pas shumë më më marr me njerëz pa më. Atë do më thotë gjithmonë që gjithmonë kudo që të shkojsh në do fush është që ajo është profesor pezoj psikologjisë ose është doktor, po ai në konceptin e saj ai doktor nuk është se, ose doktor ose profesor duhet me pas një psikologji të mbrojtshme njerëzore që mos me kaluç ato, duhet me pas një kufi njerëzor për me mbrit tani diçka profesional. E të na këto e hiqen, më nuën më vesh me qatë farë petko, edhe atë tani ku me dhonë të imësem për dikën di qka. Pëles ka thonë këtë njerë, qka din e, mas shumë të insani, qka Pleska. është dia kryesore insanit është me ditë hadin hududin kufinin e vetë po të të po. me ditë kufinin finin jo, e vetë. Jo, që vishë e kështë ashtë, di shka pa dëshim që e përmenë dhe tonin e në zonë që shë përmendim, të koncept të komunikimit, në dhe gjatë komunikimit, ashtë komunikim jo vërërbal. Të përshia dhe tonin që përmenë, po të përshia dhe si e dhe tonë. Në gjatë ditës vëjtë dhe të përshin komunikuj për mes fjallës, në dhe gjuhës trupit, po. edhe tonit zonit, po të i me veshja dhe me afrushmëri dhe gjana e tjera. Po është edhe në anekdotë që thuhet uh, kështu thonë një fakt është që në për këtu odat kanë prit si pas veshjes, kanë përcjell sipas mendjes. Edhe kjo është edhe tek njerëzit për shkakun të jesh një profesor ose një doktor veshëm kështu wow. Kur të fol. <laughs> o zot. e ku është faji i mos leximit Alben te autort apo te lexuesit? Ëh uh, Para se gjithë është pa dashë më i të dëtë që. Para se dashë më hitë të ledzu se është të shkollat. Të arsimtartë masë pari, po para se me qenë të arsimtartë jenë të, të regla që janë vendosë prej instansa pak matë nalë dhe prej ministrive të arsimit, ku tashë më libri dhe i sënë kohën tonë kërë këna ledzu ka qenë obligativë, sot është veç alternativ. Por që prapë se prapë këtë aspekt na duhet arsimtarit duhet me neglizhu këto dhe me do më ja bëf mi e obligativ. Domethënë prej këto fillon më spari por që, një fajt mal, që në fakt më pa dëshëm që kanë edhe autor. Se lezu si po flas për gjithmonë tash pe kemi aspektin po kemi lezuos po i futum këtë botën e le letërsisë po që kam me lezu. Së po kemë që ka me dhanë, në lezu uh, që ka lezën, s'ka si që ka, lezu, s ka, s ka, që ka lezen, Po do me ndërlidhë, di shka kur uh, Angelin Gjolli e lunë një film rrëth luftës Bosnjës edhe ashtë shumë jam meri nati sërbe, sa që thot mjera të dronë që bojnë lejtërën të shkrua qirilica, edhe një laj, në që kësha transformu më, më thoni në Angelin Gjolli, së mjera të dronë që bojnë libra shumë vejpra që sot që janë të botu kuantitati shumë, po kualitet shumë pak. Dhe më thonë, këto mundën mas pari me posfoj avtori, po pasaj edhe lexuesi që do të më kërkosh detyrën tim të kërku kvalitetin. Sepse ka kuantitet shumë po ka kvalitet që detyrën e lexuesit do të më gjetë këtë punë. E E tash nëse më jep në iz, kisha dashur me kalu te pjesa e valës edhe me me u me u me me lexim edhe me interpretim, po edhe me diçka të bukur që ajo ka përzier dhe që është diçka që vlen me u lexu. Edhe është diçka që ti e apo <laughs> më sej përse këtë Më sej përse këtë Tash të të zvullaj me të pak <laughs> Kaluin atë e valja A nuk të kam thon A nuk të kam thon mos shkatja A nuk të kam thon që ty veçon të nja A nuk të kam thon Në këtë vend vërfën Unë jam burimi jetës të ande Nëse një ditë midhë në uhësh Nëse dhe merë kryet e shkon në një vend njëmi vjetë të largët, vendi që të bashkohësh kur ki më këthy jam onë, a nuk të kam thonë. A nuk të kam thonë më së knaq me këto që ka duket. A nuk të kam thonë, unë jam aj që të ka ndërtu të të në që të kohi e ty. Unë jam aj që të ka zbukuru e stëllison atë. A nuk të kam thonë. A nuk të kam thonë që unë jam një deti t'i e një peshk. A nuk të kam thonë. A nuk kam thonë mos shko në ato vendet thata, unë jam deti jo t'i pasër, a nuk kam thonë. Mos bjerë në kurthe si zëqtë, a nuk kam thonë. A nuk kam thonë që unë jam aj që të kam mundësu me fëtë të rumë, unë jam krahu jëtë, a nuk kam thonë. A nuk kam thonë që t'a presi në udhen, a nuk kam thonë që të fëthofin ty, e unë jam zjarë mi jëtë, unë jam grotësia jote, a nuk kam thonë. Të thujnë lojnë lojnë gjonash, a nuk kam thonë. Fiton si e këshia, a nuk të kam thonë. E hu burimin e pavdeksis, a nuk të kam thonë. Pra me hu mu, a nuk të kam thonë. Ma thuej, a nuk ti kam thonë të në këtu. Valja, shdoherë përveqët din me në knoqë, din edhe me në emocionu. Si <gjubi> <Ska pjall të. gjubi> dhe mos Na i qiti lot Sko të Alben, unë e kam shtë një, një, një loj heshtje Kër është në pytje me vlona dhe vargu i ti Shë po jo loj uve me komentu E në përse komentu si jam e mirë me vlona në në këtë rasjeti Por që kjo në ashtar shpreja ty në poezive Që matë mira që i ki përkëthyti dhe i me tashë Shpesh është e çështja për kthimin, çysh mundet me arrit të lexoj se sa është kjo diskutimi. A mundet me më shku për një gjuhë, një gjuhë tjetër, pa dyshim që mundet, por me vlonë nuk mundet me po flas me vlonë po dhe autor të tjerë në humunën me për këthy që nuk kanë lidhje shpirtënore me ta. Po që pa dëshëm lidhje ju të shpirtnore me Mevlanën, ka bo që më nësijet ka shbukur në, në gjuhën tonë, këto vargje ka qenë por që para pse prap fuqi nuk e kishin pas nëse nuk kishin shkruar në gjuhën tonë zamrës në, në gjenishtën po, tonë pajtona 100% se poezia dhe mistika përveç në geg srin bukur janë edhe çdo fjalë e që qëndron vetëm në në gjenisht po janë rrethona të tjera që kanë kriju këto punë që mos më lan anash kjo gjuhë gjuhë, bukur, gjuhë e gjuhë e nore fishtes Kjo është një poezi poezi këshilë e kështë a thonë, që të regon nështë një temë universale, ku njeri o është reflektimi tjetërit dhe njeri o është përplacimi tjetërit. Na pa dëshëm njeri i vetëm këtë botë nuk është mujtë me egzisto si i tjilë, për ata dhe zoti i ka kriju, në fillem e ka kriju bashortën, por që vetë zoti që në ka bëha me jetu pranë një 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 tjetërit, është që na jena plëtsim një një tjetërit dhe jena pasyrem një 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 Perdone. Qa më thonë në masë kësaj? Përve, ti theshëm me lëtë um, one veç. Um, une veç dishta me të falen ty që kësil normal me kaq emocionat për këthem se për ndryshe nuk kisha rrit me naj prejk emocionet. Pavarësisht vargjeve që janë shumë prejkse dhe që thotë shpjegim që e boni Albini uh, edhe interpretimi i valës është ashtu që ata telat e mi më një herë i prek edhe rrihen lot më një herë. Mirë po sot isha në një ndikim tjetër që unë e këthejva në vërzionin tam që mu dhashtë. Kështu që falim dhere të dyave. Që është fuqia po e zi që prej gjithdo në po para me nda me paskon, a nuk ta kam thënë? Ato kështë e menu, a së te kam thënë, mos të të shkoshë. Mos prava. Jo, asë njëherë, edhe nuk di. Edhe në këti ndryshë. Shtë që e mirë është, i mos me ditë që është. Kor mos dhe. dhe mos me ditë. Uh, <laughs> <laughs> Alben, kep shumë gjana në shtafër me, me diskotu, ka pjesa e ledzimit, ka pjesa e poezive, e të jë, Mirë për një mesasht shkurt, kësha da është me marë si, si më si më dhansë që je, si autor që jeni, të saj për këtë shprehis, të kryu më të shprehit, lezimit për të rritë për ata që dojnë me, me konë në vendin dujë. E, para se mjë dhona është në zonë sa vë një këshilë për me lezu e kësha dhona në këshilë prendve. Bo në shambu dhe fmive t'ju, lezani që a krija në shprejhin e lezimin të këpëmite të juj, ju, e duke fillu, duke bo shprejhin e lezimin të fmive t'juj, pa dëshim që fmija juj ka me pas të ardhme, po kur ka fmija juj të ardhme, fm, prind, do të kanë me pas të rahati, dhe kanë me pas të qëtsin. E dhone? unë e kisha thonë nëse Doni një mus me ko kur vetëm atë herë le E vë qeshme këllë kjo. Ne i se ti mu mus me ki komentu duksin heq. Sko shka Këtu shu me... dit, për në fund. Sko kom me, me komentu. Kë flet vet. Kë flet vet vargu i podrimis edhe të njëra ka që bukra flamurit matë mirë në botë, flamurit i cili rëzdan bi e në botës në khoshe me u komentu. Ahë, dhe më në shpi komentu, se po i rënë një nësë shumë bukur. Lutë, <laughs> dhe. Edhe ta mona si më bareshe e pëshatët. Vështë <laughs> <laughs> do është ta me ngu të albinim pak, se <clears throat> e di që e donë shumë këtë, në fakt e dojna krejtë vargën e podrimjes. Së ka tjetër? Për fund, që ka keni me shtu, sepse kisha me e përmbyllë këto. Mm -hmm. Lezoni. <laughs> Lexoni edhe ndret në, në emrin e Kosovës. Lexoni edhe s'kam fjalë Kjo është vetë fjala vet vet rrugtimi, vet krejt nëse doni me pa po veten dikush. Faleminderit për zemërsisht edhe një herë se unë më lanë ndikimin e interpretimit të valës. Kështu që ndoshta edhe e kam pak më më të vështirë se të tjera me vao për mbylljen. Faleminderit ona që Nuk është hera por që ti merë pjesë në podcastin tonë edhe në ndërën me prezencën tonë me gjithë ato informacione atë bagasht të ma tonin që e ki besoj që kej të gjanat bukra që ti së ndove me ne kanë me shërby të ledzus të tu sepse dim që tash moti vetëm se ke kriju një një e cila të për të të dojnë të mos tam të adhërojnë po është edhe Alvini tash kjo është me vlat, ka e ka vo plët e vlatë Falem për zëmërsesht të dyve, Falem edhe juve shikus të dashur që është doherë keni dorem edhe në amë dëgjani në shikani derin në fund. Derin në podcastin e radhës, mirë të kofshë.